Lebroza, kjo smundje ma e të mërshme në Bibel, e cila kishte help për tokë jetën e këti personi që takojmë sot në këtë në gjithë, për tokë, pyte vetin, që është dhe gjatë që ka hell jetën tënde për tokë, e le në mu prekë për Krishtit, mu taku për Krishtit, mos e humë shpresën tënde, mos e humë fejnë tënde, mos e hum dëshirën e mbrëmshme për më shëru, as një herë të lutëm, mos e hum, mos i fik shpresat vetit tanë, edhe pse duket se as një gjarë nuk nëzë dritën e jeshile, por mos u fik për mbrëmshme, dikush ka me kalu afërteje, dikush ka me kalu në ditë tuja, dikush, aja është Krishti, kalon të ti, pranë të jetë, keme në i pranin e ti, e në fund, keme zgjo atë dorën, e ashtu për toka keme thanë, o Zotë, nëse ti tonë, mund është me më shëru, e ta garantoj se Krishti tonë gjithmonë, a i tonë gjithmonë.